Një spektakël me drita si në stadiumet e mëdha europiane. Është kjo rrisia që do të ofrojë Arena Kombëtare në hapjen e çdo ndeshje. Kombinimi i dritave LED formon një spektakël të vërtetë. Ashtu siç ndodh në çdo stadium të madh europian. Për shembull në Juventus Stadium, në fillim të çdo ndeshje, dritat krijojnë një atmosferë vërtet të bukur. Kjo është patjetër një rrisi për stadiume shqiptare, të cilat kurrë më parë nuk e kanë patur këtë teknologji. Kjo gjë e bën të mundur që në stadium të zhvillohen edhe koncerte apo evente të tjera në një ambient si askund tjetër. Siç mund të shihet edhe në video, dritat kanë disa kombinime mes tyre, të cilat formojnë një spektakël që ndryshon her pas here. Këto drita japin një efekt edhe më të bukur kur kombinohen me një këngë në sfond dhe kur stadiumi të jetë mbushur me tifoz, do të formojë një atmosferë të papar në njëherë. Tani pritet vetëm nëntori, kur stadiumi të hapet dhe ky spektakël të shijohet nga gjithë tifozëria shqiptare.